Po vjen era 2022, henjer që kojnë magoni edhe mirësardhë me një video 3, me një vet 3, po njëtim vend kojnë akon edhe vitin e kalum, që edhe një video e pare 2021-ës, u konë qitë vend, mëngjat kojnë kena bo lindin e djelit, kojnë kena inqizun timelapse lindin e djelit, për që u konë gabim, po tash shina të e bo mirë. Tash e këmë qitë kamerën për timelapse mirë, edhe këmë drejtu ka djelit, se e di ku kome lindin djelit këtë rodhë, po që është interesant, është që Trap ka mjegull, Trap, Mitrovica dhe mas një vjetë e njëtë në kohë ka mjegull që s'pa di. Po që shini ka e shini, Mitrovica është me mjegull, që po më bëqen kualiteti, a? Telefoni ri, s'ka. Po, dërisa ti nxizon kamera që aty të përkryn timelapse-in, atëherë ndalë që tregoj veç diçka interesant për që dënë. Se promu kon viti ri, e një me interesant, viti ri u kon, fejsi me familje, plus sa elemente sene, edhe plus kon flight hitch. Jumë pa gjumë, edhe që ku vi këto me inqizu video. YouTube! Po qëni ka e shini, të te... Besh kur më lëshon që këve në krejt. Po nësë jeni ka e shini që të dikosh e ka lidh një raket, për me lëshu raketa, më si viti ri e ka lidh këto bashkë të përmendorja, të monumenti minatorve, këto të kodra e minatorve në Mitrovic. Okej, gjirimin e kryta krejt, edhe qëtash numër një është shumë ftoft dhe numër 2 do të me kry pjesën tjetër të videos, do të me kry tash mi të regu arritjet e qëllimet e gjithë shkaj që kështu gjë, shkojna direkt në banes, në dhomë, edhe djep, shkojna, edhe që është të manter, edhe vetë të bujna qëtash kiter, shkojmë. Later. Ma erët flajta, djerë dha prej që atë në gjirimeve në mëngjes, Rukëtheva në dhomë tash, s'po muj me gjiru video, dëra me pushu pak, shte që flejta pak edhe që uqova, tash gjina tu po video, mës janë një në regullesht, bashdojna me qëto. Okej, mirë se ardhën videon që është një përmbledhje 2021-ës me qëllimet edhe arritjet, edhe bashdojna masanej me qëllimet e 2022-ës që ka pres prej këti viti 3 që gjena i tash. Shkojna mas pare me 2021-ën, edhe 2021-a mas pare u koni vetë tepër i mirë për mu, edhe u koni vetë që ju më pjek ta man agoni që aty u pjek në 2021-ën, edhe u pjek për shakë suksesit një YouTube që e ka, po edhe prej arritjeve të mija personale, prej disa seneve personalit mijat, më kanë dimu tepër shumë, kështë që mas pare deshtam para se mu njës krejt kjo, me ju falenderu krejtve për mbështetin që keni bo gjatë këti viti, më keni bo mu njëri ma i lumë të rëmbod me krejtën mbështetje edhe me krejt arritjet që më keni një mu me i arrit. Edhe që t'ju tregoj me ato, po mas pari t'ju tregoj me qëllimet që i kom qitë në videon e parë. Videon e parë vitit kalium i kom qitë disa qëllime në screenshot notesave, edhe që t'ju tregoj sa i kom arrit ato. Jo. Vetëm në sen që kumë arritu konë setupi edhe bile ato përshek se kumë dojnë në dhomë 3. Për ndryshe, jo, bile e kumë shkru edhe green screen setup me qit. Nuk kumë qit green screen setup, kështë që gati krejt qëllimet e 2021-ës nuk i kumë arrit. Fuck! E unë me në isha që 2021-a është veti sukses shumë. Pe jo, konë një vetë te për i sukses shumë, sidomos me YouTube përshek se me YouTube edhe pse gati kena mri 75.000 suba, ta që kena 73.3, mirë po më konë një vetë që i kumë pas tepër shumë sukses, si do mos me reagimet e i cma lovit. Shtë që fajnë derit krejtve që i keni këshyrë që ato reagime, që i keni këshyrë videot, i keni këshyrë livestreamat, edhe pse ka pas probleme që ato reagime e sene, më keni mbështet tepër shumë. Fajnë derit krejtve për kitë që anë mbështetje. Edhe s'kumë bo ato arritë tjera rëtë YouTube-it, si kumë bo, po edhe një të nkonë në Instagram, këmë thonë që këmë imri 50.000 followersa dhe këna shku shumë mirë, përshajnë se prej 28.5 sa e në akonë këna shku në 33.000, u konë te për mirë, për ta është në fond vitit, i kam 29.1.000. Kuhej, do me thonë total, i këmë marrit plus 600 followersa në Instagram. Po që kjo është këgja shumë përshek se shumë njerës që kanë arë trim në Instagramin tem, zakonisht kanë arë prej suksesin fillim që e kom pas prej It's My Love It, prej shikimeve të It's My Love It, edhe masa i kërru blokun, kanë gallu në minus, edhe e kuptoj që ato, edhe e kuptoj me shumë sen, me shumë mirë kuptim, mirë po, që ka që followerët e kom, nuk
nuk ka problem për mu, në regull është për mu shumë. Për rreth arritjeve tjera që, për rreth qëllimeve tjera, si në mos me fakultet, nuk e kum arrit, bile me fakultet, i vetëm sen që e kum bosh që e kum pagu fakultetin, që ato e kum bo, tjera sen e jo. Edhe gjithashtu, në jetën tem personale, i kum qitë edhe dy qëllime, i kum qitë me shtu pesh, edhe nuk kum shtu pesh, qaq, kum shtu pesh, për jo në peshën ideale. Kështu që nuk u arrit atë që ajo, edhe qëllimi i fundit, që u konë qëllimi ma fanin a jere, për mos mi ungërthejt, në dy mujt e para atë vitit, nuk i kum ungërthejt. Një narë dhe shkurt, nuk i kum ungërthejt. Mu kanë rritë thejt, edhe u konë sene ma interesant. Kum përdor një lak, edhe ishtë një fatë laku që e kështë një shqie këgjatë keqe, po, e kum përdor që ato edhe mu kanë rritë thejt, po për shkak se i kum hunger thot më herët, më kanë rrit në mënyrë çrregullt, shumë çrregullt më kanë rrit, edhe në pengojke. Do isha me i prej thot, ama nuk mujta me i prej, se shumë të vogla kanë thënë në atë kohë, kështu që do fije janë të shumë i hunger, edhe mas e ktheva shpinë, edhe janë i tha prap me i hunger thot. Kështu që jo nuk e kum arrit as ato, edhe është e digje, është katastrofë, po e as çata arritje nuk e kum bë. Po prapë se prapë, edhe pse tënë këto arritin nuk i kena bo, tënë këto qëllime nuk i kena bo, prapë se prapë u konë një vetë tepër i mirë për mu, u konë një vetë që jëmë shumë krenor për shakë se di që këmë lonë gjurëm në YouTube-in shqip me vitin 2021, pa edhe një të nko jëmë shumë krenor edhe për arritjet njëtën të më personale. Edhe që t'i tregoj se cëllat jenë ato arritje. Brenda vitit 2021 i kena mri 22.2000 suba, pip jenë 22.200 subscribe atri, 7 milion shikime totale në kanal që është me mlujt krejt që ajo që kjo fanderit shumë, 622 orë të shikume në kanalin tëmë, edhe 113 video që i kumbo, edhe 25 një anar, edhe po e theksoj qëto edhe që i kumbo 8.000 suba një anar, edhe 25 video që i kumbo su një anar, përshaj se janare u konë muji maj sukses shumë në YouTube në ere që i kumbo. Munën i me pa edhe për i grafeve, në shka shku qëto, edhe janare u konë, u konë kjum, skyrocket, do qkoj, nejzem. Kom një tregu edhe për qëtar një qka. Janari u kon një muj shumë, shumë i mirë për mu, për shakë se brenda qëri mujit kom punu te për shumë, gjdo dit po se isha video, 25 video brenda një mujit që i ka 31 dit, veç pak dit kom pushu, bila ato kom po live stream 24 orë brenda janarit, edhe me krejt senet që i kom bon janar, më kam bon mu një këgja mirë, edhe me krejt që ato reagime që i kom bon fillim vitit, më konë këgja i sukses shumë edhe fenderit shumë për gjitha. Më keni jep ju shtytje, që ju jeni konë shtytja pëse unë e kumë bo video të në konë. Dishka që e shpigën mos arritjen e qëllimeve të YouTube-it, është që kumë bo shumë pauzë në verës, për shakë si më konë të dojnë banej së tre, nuk kumë të postu video e sene, kështu që jo e ka shpigu këgja shumë, edhe dishka tjetër që e ka shpigu konë që së kumë bo përmbajte që shumica njerë dhe kam bo subscribe në kanalin tem që i më konë në reagimet, edhe njëtën kohë një sen që kanë diku shumë që përpak së arrit qëllimi edhe në fund vitit, u konë që së kumë postu shumë video në djetorë. Ka pas njësa sene njëtën tem personale, edhe me vetbesim diçka kanë diku që one mos me posu video në fund vitit, mirë po prapë se prapë jëmë shumë i kënaqë me vitin 2021. Edhe që t'ju tregoj edhe disa arritje tjera që jëmë shumë krenar, që është mas pari dhoma jem që jëmë bo që shumë do është të ne brenda banesës të rej që kena dojnë me familje, dhomën e këmë regullu që shumë do është të ne setupin e gjithë shka mrapa, gjithë shka u regullu që shumë këmë do është, edhe një të në kohë është një arritje tjetër që telefoni ri, që jëmë këgja krenar për të, edhe një qka që nuk e dija është pirë më konë krenar, si jëmë konë detektiv, që u konë këgja interesant, mirë po kom dështu këgja req. Nga, pekallur në që të tenë. Po ka edhe dësene tjera një jetën tem personale, që nuk isha doshtë dhe mi shpërnda dhe qaq, mirë po edhe dësene tjera një jetën tem personale që jëmë shumë krenar, edhe jënë dësene që s'kom i arru të njetën. Shë që fajmderit shumë, shumë fajmderit për krejt suksesin e gjithë shka që më kini bo me uni brenda vitit 2021. Vitit 2021 për mu konë vit i pjekuris, vit më u pjek one si person me sukses, ko që kom pas një sukses te për të mirë, edhe më u pjek one si një person si agongoshe më u pjek, për mu kujdes për veti, për venin ku jetoj, për familjen tem,
edhe gjithashtu me disa sene njëtën tem që kam bu me u pjek shumë. Që që 2021-ta për mu është vetë këpjekuris. Dërsa 2022-ta, tash janisëm folim për ta. Para se mi janisë me fol për vitin 2022, mas pari ju uroj krejtve që pekshinë një video, edhe krejtve që i shikoni video të mija, me ju uru një vetë me pas. Sa matë mirë, me pas një vetë mas pari me pas shëndet, se që këna mësu që të dy vjetë e fundit shëndetit është këgja i rëndësishëm, edhe me gripin sezonal që keqë tash në fund, ju uroj me pas shëndet këtë vitë, edhe gjithashtu me pas suksesit sa ma shumë, e me pas gjithë shkat mirë brenda këti vite. Qështë që ju rëj me pas një 2022 që kërë s'keni me arru. E one që ka presë në vitin në 2022, që du të regoj qëllimet e 2022-tës. Në YouTube e kom të regu qëllimin, që është 100.000 suba, edhe brenda këtë vitit, si pas statistikave e gjithë shkafit, kom e bo qëllim që këtë vit mi arrit 100.000 suba. Kom lënë edhe disa qëllime tjera që është rrëth 150 videove, edhe me i posu vlogat italisë, atër e kom thonë si nashta, tash kom i posu vlogat e italisë, nuk e di kur, po brenda këti vitit kanë mu posu, nashta njavën e fundit vitit, nuk e di. E kom edhe një sektor të qëllimeve që e kom blërë që tash, nashta ju tregoj ma vonë, kështë që rrëni dirin fund, si që ato përdu me majt pak ma sekret, edhe e kom ju tregu sepse. Po, i kom edhe disa qëllime tjera personale, edhe kom për ju tregoj se pse jëm ka pres me begati. Për shkak se, që ju tregova ma erë, vitin 2021 e lidhi këgja shumë me pjekuri, vitin 2022 këm e lidh ma shumë me begati, po shpresoj se jëm ka e thëm që cenë edhe këm u bo që kjo sen, mirë po në 2022-ën po du me pas sa ma shumë begati. Edhe cëllat jenë ato sene, sene i parë është blirja e kjerë e temë të parë, po du me blini kjerë këtë vetë, se më nevojitët edhe mu edhe familjes, kështë që këtë vetë du me blini kjerë. E këm lënë qëtë, synim Golf 5 automatik, po që kjo është vetë si qëllim i kursimeve dhe qëfar kjeri po menej, po më i mundet me ndryshu gjatë kosë, nuk e di. Si qëllim tjetër e këmë thonë edhe nisja e kryptos, kryptovalutat, për shajtë si këmë shumë shëshni që e bojnë këtë sen, edhe kam bëzë shumë sukses, edhe kam edhe audiencë që më kanë thonë për qëto, shtë gjithë gjatë vitit 2022, kam e fillu me kryptovaluta, me investime, me qëto sene, të shumë si që përshkën. Shala to the moon, shtë gjithë që thash ma herë tje. Por shpresoj se kena sukses me qëto. Po edhe diçka tjetër në personale, kam thonë, ndihmo familjen sa ma shumë, që prej kriqit begati që vë du me pas brenda vitit, normal, du me pas për veti, po vë du me pas edhe për familjen tem, mi më bështetë si të mos për indret e mi. Që që e, që kjo është begatia që e kum menu, edhe që kjo është që e kum lënë si qëllim, edhe kom një qëllim opcionali që pelo blur edhe që ato, edhe arsia se pse pelo blur është për shkak se nuk është halo e bome, nuk është halo konkrete, është diçka që jena veç në bisedime, edhe nëse arrijet që ajo djeni që është një arritje këgja e madhe. Pa e kumlonë si opcionale, për shkak se mundet të me dështu, që ka me bo, po nëse nuk dështën, është diçka këgja e mirë. Këgja e mirë. A do një me ditë edhe që ke pjesa blurry që është? Që ke pjesa që është e hizume si qka është ajo? Si qka është ajo? E qka ka me bo me qatë pjesë? Kini me marrë vesh nesër në ora 12. Kështë që shimi nesër në ora 12, mi ju tregu se qka është kjo pjesë, se është një pjesë që është një ndryshim këgja i matë për mu, edhe kom ju tregu nesër në ora 12, me shumë detaje e me gjithë qka. Kështë që shimi nesër, ora 12, këtë kanal, shimi me një video 3. E në ala gjerimin edhe ta shpenqoj prapë sa arrova me të buqëta. Agë nga shi, Mitrovic! E para e vitit. Peace!